kanë rivizituar, kanë ripar, kanë rimar veshje, krijime të bëra shumë vite më parë, dar i kanë risjell në një mënyrë tjetër, ndoshta më shumë risi, të përshtatshëm atë çfarë është tregu aktual, por kanë një rikthim gjithmonë me kokën mbrapa. Ndaj, përsa i përket trendeve, do të themi gjithmonë mikësimet rikthehet trikot e leshit, punuar punimet me dorë, pra që dikur i bënin dhe gjyshet tona me shtiza, dhe punimet me dorë, lëkura nuk do reshti, do vazhdoj të tjetë tendencë, bëse dhe në vitet në vazhdim, dhe madje edhe prerit asimetrike,